Rikthehen pas shumë vitesh dy aktorët e njohur turk, dy nga aktorët më të njohur dhe më të dashur për publikun, jo vetëm në Turqi, por edhe në shumë vende të ndryshme të botës, do të rikthehen për sëri në skenë. Kivanç Tatlitug është padyshim një nga aktorët më të njohur dhe më të dashur për publikun, pasi ka marrë pjesë në shumë filma dhe seriale turke, të cilat kanë rezultuar mjaft të suksesshme dhe me një audiencë të padiskutueshme në shumë vende të botës. Por ai do të merrte një vëmendje dhe do të fitonte një respekt shumë të madh edhe në publikun shqiptar. Pas një interviste të dhënë për stacionin turk CNN, ndërsa ka folur për fëmijërinë, adoleshencën e vetej edhe si u fut në botën e aktrimit, ka treguar edhe për origjinën shqiptare. Po, jam shqiptar, ka pranuar ai me krenari, ndërsa është pyetur nga moderatorja e emisionit duke shtuar: "I mat është me origjinë nga Prishtina, ndërsa i mm është nga Adana." Falë serialeve turke të shfaqura në ekranet shqiptare, Berend Sat dhe Kivanç Tatlitug janë bërë dy nga personazhet shumë të dashura të kinematografisë turke në vendin tonë. Dyshja e njohur do të luajnë së bashku në një projekt të ri të 15 viteve pas serialit të famshëm Dashuri Ndaluar. Bihte dhe Belul kanë mbaruar gjirimit e filmit Thirrja e fundit për Stambollin dhe do të shfaqet në Netflix duke filluar nga 24 nëntor i këtij viti. I konsideruar si një histori për New Yorkun, Dashurinë dhe Shanset e dyta, filmi tregon historinë e Serin dhe Mehmetit, të cilët takohen rastësisht në aeroport gjatë rrugës nga Stambolli në New York. Nga ana tjetër, Berend Sat është padyshim një nga aktorët më të mira turke, ku ka luajtur në seriale shumë të famshme si Hakmarrja, ku ka qenë protagoniste kryesore, si dhe në një serial të Netflixit i titulluar The Gift, ku ka qenë personazh kryesor i serialit.